Ja se për çaj se fjala më duhej sikur do sillin gjithë Ballkanin vlorë. Kur nuk u bë. E bëm ne. Portin turistik do ta nisim ne dhe do e nisim brenda pak kohe. Pra, në pranverë aty do jetë kantier para zgjedhjeve, pra para përfundimit të mandatit. Dhe ndërkohë do ndërtojmë portin e ri të Madhrave tek Triporti për Madhrat dhe për peshkatarët e Vlorës. Për peshkatarët e Vlorës që janë në një gjendje, po jo vetëm kaq, portin e Durrësit. Porti i Durrësit do hiqet nga aty. Aty do bëhet port turistik. Nuk mundet dot të shkarkohet krom e të shkarkohet qymyr në zemër të qytetit. Sigur jemi në kohën e kështjellës buz Adriatikut. Do ndërtojmë portin e ri të Madhrave në Porto Romano. Dhe kjo nuk do ndodhi mas 100 vjetësh, nuk është një HD. Është diçka që do të ndodhi shpejt, do të fillojë shpejt. Edhe po kështu, do të kemi portin e ri turistik në Sarandë, që do të fillojë ndërtimi shumë shpejt. Edhe ky para se të mbarojë ky mandat. Dhe do të vazhdojmë punën me qeverinë e Kosovës për të vlerësuar edhe portin e Shëngjinit. Ndërkohë, brenda pak javësh, fillon ndërtimi i rrugës Milot-Fier. Rrugë Milot-Fier, më në fund, një rrugë ku makina ka rrugën e vetë, lopët kanë shtigjet e tyre, qenë dhe macet kanë kanalet e tyre, dhe njerëzit nuk bëhen mish për top atje, si që ndodhë prej 30 vjetësh. Por, paralelisht me Milot, me fillimin e Milot Fierit, do të shpallim Milot Muriqanin, sepse do të qojmë koridorin blu, ju kujtohet, kur thosha unë koridori blu, që ditë e Saliu, që normalisht paktën ke bluja nuk duhet të shtërmëroj dhe shtërmëroj dhe zgërdhije që janë këto fantazira. Koridori blu është projekt evropian. Dhe nga Muriqani, deri në Vlorë, do shkohet pa ndaluar e pa u penguar nga askush. Nga ana tjetër, është edhe Milot Rësheni, se këta thonë rruga kombë, bëm rrugën e kombit. Rruga kombit dhe akoma vazhdojnë ati. 7 ura u ndërtua në këtë kohë. Ura e madhe atje e lidhse, po ndërtohet tani. Pa llogaritur investimet e tjera, po kush shkon atje dhe vjen nga atje, e di shumë mirë që është një gyp nga Rësheni Milot. Edhe kjo është një infrastrukturë strategjike që me planin e financimit evropian është ndërën tonë që ta bëjmë. Dhe nuk po vazhdoj me të tjera e tjera, por po flasë për projekte që janë konkrete dhe reale. Dhe që janë ose në fillim, ose pranë fillimin. Sepse njerëzit shpesherë nga trojnë fadromën me fillim në punës. Nuk fillon puna kur shef kantierin. Nuk fillon puna kur fillon gërmimi. Puna fillon kur shef ëndrën. Pastaj kur hedh konceptin. Pastaj kur bën projektin. Pastaj kur gjen financimin. Pastaj kur bën garën. Pastaj kur bën kontratën. Dhe pastaj shkon kantier. Ne nuk porrim. Kemi qysh në 27 nëndorë të vitit shkuar që nuk porrim duar kryq për të filluar i ndërtimin e Durrësit, e qytetit. Por, atje bëhet fjalë për i ndërtim masiv pallatesh dhe për një lagje të re të tërë. E si u bë nga një lagje e re të tërë me 2000 apartamente, sigur po bën një koment në Facebook. Sot, havet procedura për palatet e para, dhe
brenda pak muajsh, edhe në Durrës do t'jetë i hapur i gjithë kantieri i ndërtimit pallateve. Dhe kështu, brenda vitit 3, qindra e qindra, e mira, në fakt, familje që jetojnë në shtëpi individuale, në fshat, do t'hynë në shtëpi dhe do t'a kenë vitin e ri në një shtëpi të re, më të mirë, më të madhe, më të fortë.